Konferenca e kartës së Adriatikut ishte një rast i mirë për kryeministrin Sali Berisha që të kërkonte zgjidhjen e konfliktit në veri të Kosovës me Serbinë. Sipas numrit 1 të qeverisë shqiptare, zgjidhja e kësaj situate është në të mirë të integrimit të këtyre dy vendeve, por edhe të rajonit. Kosova është një vend i garancisë stabiliteti dhe paqe në rajon, me një rol të veçantë. Jam i bindur se pas kapërcimit të një problematike në veriun e Kosovës, Serbia do të marrë rolin që i takon në interesin më të mirë të ardhmes së vendit të saj kombit serb. I pranishëm në këtë konferencë, ambasadori i SBA Aleksandar Arvizu i bëri thirrje dy vendeve të bashkëpunojnë në interesin më të mirë të të dy popujve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përkushtuara të punojnë me vendet e Ballkanit perëndimor nëpërmjet kartës së Adriatikut dhe formave të tjera, pasi ne besojmë që rruga e integrimit euroatlantik është shtegu drejt një rajoni të qëndrueshëm, të sigurt dhe të begat. Ne besojmë në vendet që ju përfaqësoni dhe ajo që është më e rëndësishme, ne besojmë në popujt që ju përfaqësoni. SBA mbetet e përkushtuar ndaj politikës me dyert të hapura dhe në këtë frymë ne nxisim Kosovën dhe Serbinë të vazhdojnë me integrimin euroatlantik. Karta e Adriatikut për vendet e Ballkanit i ka fillesat në 2 maj të vitit 2003, ku pjesëtar të saj në fillim ishin Shqipëria, Maqedonia dhe Kroacia, ndërsa tashmë ajo është zgjeruar dhe më tej me vendet e rajonit.